Dashurit e mi vëllazër të nderuar besimtar, falënderimet dhe tër lavdit i takojnë vetëm Allahut krijuesit të gjithësisë, i cili është i vetëm me merit, i cili meriton për t'u adhuru, i cili është i vetëm i cili ka mundësi njerëzin për ta furnizu, i cili është i vetëm i cili posedon aftësi për të kriju, i cili është i vetëm i cili ka mundësi jetë njerëzis për t'i dhuru, dhe është i vetëmi Allahu që shpirtin njerëzis ka mundësi me ja umarë dhe me ja rëmby, dhe është i vetëmi Allahu i cili ka mundësi dhe posedon që kur trupat tënë hi e pluhën kanë me u shëndru, veç Allahu është ai cili ka mundësi prej hinit edhe prej pluhënit prap eshna të menaj të bu, këta eshna me mish menaj mbulu, dhe mishin me lkur menaj rëthu, dhe shpirtin prap në trup menaj rikthy, dhe me dal para zotit krijusit ton të vetëm, i cili është i vetëmi, i cili është sovrani, dhe me plet kuptimin e fjales i gjithë mundshmi, Allahu ati i kofë shumë falë. Për shëndetjet dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin alayhi salatu wa salam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për mbar umetin e ti, derin ditën e madhët lahtaris, derin ditën e kiametit, ajo ditë që është pjesë besimin dhe asoj dite, është pjesë e pandashme besimit tonë në fuqin absolute të Allahut, ati i kofë shumë falë. Vlozën të ndëruar, në fillim do t'ju të regoj shkurtimisht mbi pjesën e fundit të jetës të një sahabijut të pejgamberit alayhi salatu wa salam, në mënyrë që të marrim mësim prej jetës dhe prej emanetit ti, i cili e dha, e a ishte pa dyshim një njeri i cili u bo shkaktar pas Allahut, që ai me këmbërë shëqenin e ti të qliroj Egjiptin e sëtëm, ku sot egzistojnë për mbi 95% musliman në Egjipt, pra bëhët shkaktar Amr i Ben Asi. Ky Amri ka qenë vëzën të dashur në fillim të jetës kundër Muhammedit alayhi salatu selam. Edhe këtu unë me nxjerrë një mësim se edhe ata të cilët janë sot kundër islamit, nëse donë Allahu i udhëzon, ka mundësi të ardhmen e tyre duke e shfrytzu menqurin e tyre edhe mendje pretësin e tyre, mi dhonë kontribut dinit islam, si kurse i dha për shamull Khalid ibn Velidi, cili ka qenë luft kundër Muhammedit alayhi salatu selam, luftën e Uhudit, mirë po në lufta tjera ka morë pjesë me pejgamberin alayhi salatu selam, dhe u bën një ndër njerëzit më të afërt saq Muhammedi sallallahu alayhi wasallam e quajti shpata e Allahut. Pastaj vëllezër të dashur, pastaj Amr ibn As, i cili në fillim të jetës të tij ka qenë kundër Muhammedit alayhi salam, por pjesën e fundit pra e pranoi islamin dhe u bën shkaktar një kontinent shumë i madh siç është Afrika, të hyjë drita dhe nuri Allahut në përmjet Egjiptit, edhe kryesori cilje sjeli nurin e Allahut në Egjipt ishte vet Amr ibn Asi. Edhe të dashurit e mi, në fund të karierës e ti, një njeri shumë i sukseshëm, një njeri shumë i disponueshëm për t'i afru njerëzit, për t'ja u fal njerëzve, për t'ju dhonë vullnet edhe për t'ja u dhonë një mundësi të re njerëzis, pra ndaj këtu sfida jonë ma modhe që shpesh herë na me paditurin tonë, me arrogancën tonë, shpesh herë na vlozën fatkecisht pa e thamë me mendje madhësin tonë, shpesh herë njerëzve ja mbyllum dyrt, a nuk e dimi se dyrt e Allahut janë të hapura dhe nuk kemi të drejt kur në herë njerëzis me ja, ja mbyll dyrt e Allahut për t'i lojme ato dyrt të hapura, sepse janë të hapura në vazhdimësi derin ditën e kiametit. Dhe të dashurit e mi, para se me ndru jetë, djali ti, djali Amrit, ka qeni ndër, edhe ka qeni sahabi, për pa ka arrit me po pejgamberin a.s. sepse ka qeni mështëre, kur ka ndru Muhammedi a.s. jetë, mi po vazni logaritet një ndër djetartë matë mëj, të umetit,
Pra e ka pos emrin Abdullahi i biri Amrit e Amri i biri Asit. Kështu e ka pos emrin e aje ka pyt babën e vetë para se më ndru jetë mbret i një dinastie shumë të madhe, mbret i një Egjiptit i cili është shumë i madhë me një kapacitet fuqishëm të asoj kohë të dashurit e mi, edhe në fund mbreti muslimanve po do me dhonë në shpirt, edhe djali ti djetar shumë i madhë, një kolas shkencor i hadithit pe i gamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pe e pyt babën e vetë, përthet babë, na po të shumë i se dal nga dal ti, i veqë ju ka afru me dhonë emanetin të Allahu, a ka mundësi, thëtë o babë, me ne përshkru jetën tone, thëtë me një historit shkurt, ka dosh mja largu dhimt e plakut ose dhimt e babës, edhe në atë moment tha i hapi sytë, për fillet tha me qajtë, atë shumë qajti, qajti, tha sa qajtë me dhe na, për rëthi, dikur tha me ndihmoni mërë birë, thëtë pështetëna për një astak, se të njerëzit cilët kënë shtymë në mosh, e kemi obligim me ju ndihmu, e sidomos prindrëve tanë, atër të dashurit e mi, fa mbreti muslimanve, në këtë cilësi ishte plako, po baba i Abdullahit, baba i djetarit të mëllë, edhe të njëjtë në kohë ishte shoki pejgamberit alayhi salatu selam, fa nuk më i keme nalë të qajturit, dikur tha i thash o babë, pse po qanë ti, kur ti je shoki pejgamberit alayhi salatu selam, ti i ke dhonë dimë Resulullahit, ti i ke besu Resulullahit, sallallahu alayhi salam, atër e ndali për një qazë dhe tha, jeta jam, tha, bitë e mi, jeta jam, tha, mundet mu përmbledhë në tri etapa. Etapa e parë, tha, pabesimtar, idhujtar, armik, dinësëz, i dinit Allahut dhe i pejgamberit Allahut Muhammedit a.s. Me më pas më zonë dhe, kanë thënë, këtë gjendje, unë e drejta i shakon banori gjehnamit e vaj halli për mu. Por këtë shije, tha, afërsia më dhe Allahut, dashuria më dhe Allahut, butësia më dhe Allahut dhe rahmeti ti më dhe ndaj meje, tha që nuk më ka morë shpirtin kërë më konë armiki Muhammedit a.s. Por më ka dhonë mundësin me përqafu Muhammedin a.s. Thot atë shumë e këmë u rejtët Muhammedin a.s. Sa që këmë posë frikë, thot, që dykush për e merë nderin për e mbytë Muhammedin para se ta mbësja une. Atë shumë kanë qenë armicia ndaj ti. E të më merë këta shpirtin Allah, unë këtë gjendje, tha, unë e tha, nuk isha po kur gjennet më sy. Për doshtë e Allah, tha, me u dhëzëj. Etapa e dy, tha, u bona, tha, pejni armiku, u bona, tha, një miki afer të Muhammedit a.s. Pejni njeri që mas shumë të e ureja, tha, me po, u bona një njeri më dashameri mund shumë për Muhammedin a.s. Po, kur mu kujtoj, ke që akum bo kundrej ti, sa kur, tha, ti kum grit kundrej ti, tha, kisha tup me këqyrë ftyrën e ti, sa së pasha zëtën për bitë mi, pe allon i besta Allahut, atë që marëm ka orë me këqyrë ftyrën e ti të bekume, se më kujtaj ke që konbo kundre ti, sa të mund vetë, që shukon ftyrën e ti nuk di me kalzu, se prej marë nuk mu ishan ftyrën me këqyrë. Subhanallah. Tha, e të më merë këtë Allahut shpirtin këtë gjendje, që e dëjshë Muhammedin a.s. E ju kisha besatu, e isha në shërbimin e ti, e isha në shërbimin e kauzës ti, thët jam i bindun sa Allahun gjennet kishë më më qumë. Për doshti Allahun tha, më dha jetë halamat gotë, vdysh pe Pejgamberi a.s. Erdhe Bubekri, erdhe Omeri, mas ardhës të Omeri tha mu më caktun më këmës në Egjipt, më dha zëti bereqet, bishtun bisht Egjiptin e shlirova, më dha Allahun bereqet të njerës të pranu në fejnë islame, Më dha Allahu autoritet, e më dha Allahu pasuni, e më dha Allahu evlad, e më dha Allahu shëqmi, që në mërë mbët, tha, muna më shty me njerës, më të mëdhej, që unë i kam. Mirë po tha, këtu tha, është reziku jam, se ka mundësi, tha, mos i kombo zullum dikujna pa e ditune. Ka mundësi, tha, si urhesi shtetit, si njeri i cili ma kanë besu këtë përgjëtësi, mos i kom hinë hak dikujna, e me hakën e hu i tha nuk muj me shku të zote. Këtë tha o rëziku për mu, kjo sfida janë e modhe, nuk di i tha, mos i kom in hak dikuit, mos e kom ranu dikonin, mos e kom të pru para dikuit, e kur dal para zotit, e Allahu për shkak hakut ndaj dikuit që unë nuk e di, thët Allahu nuk ma qelë derën e gjennetit. Pra ndaj vlasni, kjo letjet një porosi,
Runo prej hakut huj, kur njerëzit më të mëdhej jenë rujt prej hakut huj, se me Allahun letësht, për me Allahun e vlasmi, nuk ma që farë Allahu kena. Allahu na pret, që që një vlasën që na pret Allahu, natën e zxatë dërën e ti, për të me i falë gjynat që kena bot ditën. Ditën e zxatë dërën për me na i falë gjynohë që kena bo natën, se kur fatë të rastit e munafikit bohë natën vëlozën. Allahu prafët, lëni kurthat, lëni mkatet, lëni gjynohet, lëni dyftyrsit, lëni munafikin, rakjuni vëzni lakut edhe bashkohuni edhe bëhuni si një trup i vetëm, se qatë herë keni ndihmen e Allahut, e Allahu na thret, e Allahu na kërkan, ma dje vëllezër të dashur, me vjetra jete, me qindra mija hadithe, e isharete cilat kanë ardhë prej Allahut dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që neve për me na falë. Atër vëllezër të dashur, pra t'i ruhemi hakut huj, t'i akthejmi njerëzve borqen, t'kërkojmi vëllezër ri afatizim të borqet që a shpeshen njerëzit gabojnë, shpeshen njerëzit nuk kanë mundësin fjallë me ju dalë, dy dit, një dit para se me dal afatit trakit e derën fuja ka mundësi mëhletin dhe vadën dhe afatin më mashtu kështu i runë raportet sepse ti duke rujt raportin me vlohën tanë duke ambullu vlohën tanë sepse s'ko njëri pa gabime s'ko njëri pa lejfitje mos i harani vlozën dhe pratemirat njerëzën dhe njëri tjetrit mos gaboni vlozni për një moment për një qast ti mu mashtru prej pas vezveseve të shejtonit edhe krejt mirat që ajti ka bo krejt në huq me avnu për shak se një sile keqe ose një fjale keqe ose një pune keqe ka ndodh prej ti vlazen ti jam bulon dikujt dije sa Allahu ti mbulon ty ti ja fol dikujt dije sa Allahu ta fol ty ti ja letëson dikujt dije sa Allahu ta letëson ty vloj doshu ti ja zxot dorën dikujt dije se dora Allahut është mbi të gjitha e aj nuk të lenë mu koni në që mund kur njëher zotin a u dhe zoft Allahu na falt Allahu zemrat na i bashkoft Allahu sabrin na shtoft për mdoket si popull i cili gufojna shumë edhe shpejt i dhënyëm e shpejt i harrojnë atë mirat e njëri tjetërit nuk di që eksistan dikush tjetër pra ndaj ja Rabbi Allah ty të falë qofshëm u vëzona e sobrin ja Rabbi në mendjen ton e në gjuhet tona në vepra tona ja Rabbi me na instalu e me na u vëzu e tërken ton ja Rabbi me shi freskus e jo frigësus me na ujit e zemra tëna me iman, ja Rabbi, e muna mundësu Ramazanin me prite mi shprej mirë sa ardhje, e shëndetin me na përmirësu, e muna mundësu, ja Allah, librin tonë me ta këndu, e fjallët e tua sa ma lartë me i mëvënu, e emnin tonë sa ma shumë me lëvdu, ja Rabbi, prej zjarët gjehenamit në Ramazan, ja Allah, ti neve me na amnestu me mshiren dhe rahmetin tën që e ki dhe mshira jote është shumë ma e madhe se krejt gjunahet dhe të liga tëna ja Rabbel Alemin vazën kërkani falet e zotin këto momente edhe unë me juve bashkë ti lutem i zotit edhe të na fal edhe të na bashkan e zemra tëna me iman të na imbush ja Rabbel Alemin الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد فلازم تداشر فالزوت القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين ما سشتسهني mas u dëpsohuni dhe mas u likshtohuni
se ju jeni më të lartit, e dim të gjithë, in kuntum mu'minin, nëse jemi besimtar. Allahu më mësufti, ya Rabbi, dhe pregatitu një me e falë, farzën e gjumas, Allahu kabul të gjithë dhe në poftë.